Mishtë fiksit ndodhim në shkollën 9-vjeçare Gustav Mayer. Do të pyesim nxënësit e kësaj shkolle, a e njohin ata se cili është Gustav Mayer? E njefti kush është Gustav Mayer? Po. Kush është? Kjo është shkolla këtu. Qa viti jetë Karl Gega? Vitret. Vitret. Dgjo, e njeti Karl Gegën kush është? Që se kam provim. Nuk e një ma? Jo. Cili është pra? Tu Karl Gega, që ka qënë? Së di farë. Nuk e di farë, e njini Karl Gegën? Në shkollë jena. Në shkollë jeni, po qëfar ka qënë? A qënë ingjënjëri një, a për një tuneli në Zvicër. A fletë qikë për Karl Gegën? Po që do shlasë për Karl Gegën, unë amalë. Po pëse nuk e një Karl Gegën tje? Se njo, se ka vdekë. Gota si, a njini Mustafa të të? Jo. E një? Jo. Jo. Jo? Jo, faktu në njofë. Në pra tani e një asë një? Po. Êshtë futbolist? Êshtë shkrimtar? Qind? Êshtë... Qash? Shqiptar. Qash, Mustafa? Êshtë drejtor. Po. Qash? Drejtor ndo është asë di? Asë njëri nuk e një nga ju? E një, është tur! Si më i madhë që je? Vec e kom pa. Ku e ke pa? Tu në shkollë. Në shkollë. Pa tjetër që e dina po. Kush është Mustafa Grebleshi, quna? Është... Shkolla e di unë, e këthe u majtas, ha? A pra, të përgjigjish me të mirë dja pa jo? Ma më përgjigjë për të fërë! Unë... Që ka qenë kë? Ka qenë doktor profesor. I kujt? I... Me sa di unë një shkollës tu, ka ishtë di unë. Mustafa Grebleshi në jetë, për shkaj qënë? Ka qënë piktor? Sander Prosti ka qënë një person që nuk e njo fare. Je shkollë këtu edhe se njefë? Po e di. Po nuk ka të reshë në herë kur eshte atë dishtë se kush është Sander Prosti. E kom pauzë është herë në fundit, po e kam arru prafë. Sander Prosti është ky që ka shkollën tu. Do të bëjmë shumë libra. Të mësojnë fëmijit, të bëjnë njerës të ditur. Esh nuk do të shkruhet me këto shkronja.